Sahih al-Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim, të nderuar vëllezër dhe motra, ku do qeni, selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mirë se erdhët në takimin e radhës rreth shpjegimit të haditheve të Imam Bukhariut, dhe kemi filluar me librin Kitabul Iman, kreun e imanit, besimit, dhe jemi në hadithin e 10 ku Imam Bukhariu flet dhe thot bab el muslimu men salima el muslimune min lisanihi wa yadihi. Musliman është ai i cili muslimanët apo të tjerët janë të sigurtë prej tij, prej gjuhës së tij dhe dorës së tij. Pastaj sek hadithin e Abdullah ibn Amr ibn Asit radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: el muslimu men salima el muslimune min lisanihi wa yadihi wal muhajiru men hajara ma naha Allahu anhu. El muslimu men salima el muslimune min lisanihi wa yadihi. Musliman është ai nga gjuha dhe dora e të cilit janë të sigurt muslimanët e tjerë. Wal muhajiru men hajara ma naha Allahu anhu, ndërsa muhajir është ai që braktis atë që ka ndaluar Allahu. Ky hadith i vërtet transmetohet shqetësakëm nga Abdullah bin Amr ibn As. Fillimisht një përshkrim, një biografi të shkurt për këtë Abdullahun, birin e Amrit, nipin e Asit, radiallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur me te. Ky është një sahabi i nderuar, shumë i devotshëm, i njohur për devotshmëri, i përkushtuar shumë për dije. Ajo që ka vlen të ceket të ky njeri në raport me baban e tij, Amrin, është se Abdullahu me babën e vetë ka dallim në moshë 11 vjetë. E thuhet 12 vite. Baba dhe biri dallim në moshë 11 vite, e thuhet 12 vite. Po ashtu vlen të ceket se në raport me babën e vetë se ka pranuar islamin para babait të tij Amrit. E ka pranuar islamin para babait të tij. Ka qenë shumë i përkushtuar, shumë i dhanun pas hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë për atyre që pejgamberi ja ka lejuar shkrimin e haditheve që kemi cekë në fillim krejt, kur kemi folur për rrjedhojen, se ka rrjedhur shënimi haditheve apo definimi hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pra ka ditë hadithe më shumë se sa sahabë të tjerë, madje edhe më shumë se sa vetë Buhariu, sepse ky ka shënuar dhe ka qenë i preokupuar çdo send me shënu, ndërsa e Buhariu ka qenë i preokupuar vetëm me zënin përmensh, por jo edhe me i shënuar. Me gjithë këtë përkushtim të madh të tij për hadithe, gjejmë se ky burr i madh ka transmetuar vetëm 700 hadithe, jo më shumë. Përballë Buhariut, i cili ka transmetuar shumë më shumë. Ky Abdullahu konsiderohet për sahabët të cilët i shtrëngonin gjërat shumë, radiallahu anhu. E pejgamberi ndalante, mos ia shtrëngon gjërat vetë shumë,
por kjo kishte qef, ashtu ishte i fort, kishte vullnet madh. Ka vdekur në Mekë, e thuhet në Taif, po thuhet edhe në Egjipt, në vitin 65 Hijri. E thuhet vitin 67 Hijri, në moshën 72 vjeçare. Është verbuar në Pleqni, para se me vdek, dhe si tillë ka vdekur. Tek ne këtu në Sahihin e Buhariut na vijnë 25 hadithe të cilat e transmeton me Buhariu. Njëri ndër to është edhe ky hadith ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam siç tha më lart ka thonë el muslimu men salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajiru men hajara ma naha Allahu anhu. Musliman është ai nga gjuha dhe dorët e cilit janë të sigurt muslimanët e tjerë, ndërsa muhajir i vërtet është ai i cili i braktis ato të cilat i ka ndaluar Allahu azza wa jall. Tani shkojmë te komenti i këtij hadithi, i cili anipse është i shkurt, por megjithatë ka domethënie shumë të madhe. Musliman është ai i cili janë të sigurt muslimanët e tjerë nga gjuha dhe dora e tina. Musliman i vërtet. Musliman i vërtet. Musliman i kompletuar, i plot, me iman të plot. Me virtyte, i pajisë me virtyte të larta. Të ndëruar. Nëse shikojmë hadithet të cilat flasin për etikën e besimtarit, e që këtu kemë disa sash. Para vetës këtë kapitull, e lëre më në krejt kapitujt e Buhariut dhe lëre më në koleksionet tjera të haditheve, gjejmë se Islami atë shumë i kushton rëndësi etikës, moralit, sjelljeve njerëzore, mos sjell me njerëz mirë, sa që nuk gjen diku në periudhat e ndryshme historike, në asnjë periudhë, në asnjë kulturë, në asnjë civilizim, në asnjë legjislacion e tjerë, nuk gjen diçka të tillë madje as që afrohet afër. Pra, hadithi këto po thot muslimani i mirë i vërtet është ai i cili të tjerë janë të sigurt prej gjuhës së tij dhe dorës së tij. Nuk po thot muslimani i mirë është ai i cili falet pas kohë namaz. Po namaz gjithsesi, ama fal namaz edhe me gjuhë tane i rëndon, i fyn, i shan, shpiv, rën, mashtron, i hidhron, mallkon të tjerët, nuk mundesh me qenë musliman i mirë. Ose me dorën tane bën sharr njerëzve, nuk mundesh me qenë musliman i mirë. Islami synon që ti jesh musliman i përkryer, i mirë në zemër. Zemrën e shëndosh, sepse ki besimin e shëndosh. Trunë e ki të kthjellët, sepse ki bindjen e shëndosh. Gjuhën e ki të pastërt, sepse fjalën e ki të pastërt, sepse flet mirë ja hesht. Gjymtyrët e tua veprojnë mirë, veprat e ki të mira të shëndosha, sepse në konform fjalës e Allahut dhe fjalës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse në të sigurt të tjerët prej gjuhës tane e dorës tane. E ka përmend gjuhën dhe dorën, por nuk do të thotë se kjo ndalet këto.
por muslimani i mirë është ai i cili të tjerit janë të sigurt për i krejt gjymtyrëve tua. Ama ka veçuar gjuhën, nga se me këtë gjuhë njeriu e shkretan. Me këtë gjuhë njeriu e afron të tjerët edhe largon të tjerët. Me këtë gjuhë njeriu bën dëm, bën sharr, po dhe bën hajër, çka nuk bën me tana gjymtyrët e tjera. E ka cekur dorën, sepse dora është gjymtyra që më së shumti njeriu vepron me te. Pastaj edhe në popull njihet, thotë këta kanë bërë dorët e tua. Po pse më duhet dhe kjo, këta ta bëni guha jote, ose ta bënë dorët e tua. Nuk thu komt. As syri, as veshi. Po thënë, këta ta ka bëhë guha jote, apo dora jote. E që ka për qëllim, të veti ja bane. Të veti ja bane. E me dorët e tua, po në një veprim të tillë. Me veti dije, e veprove një veprim të tillë. Pra, Islami synon që njeriu të jetë i dobishëm, o ju njerëz, muslim për të tjerët, muslimon i vërtet, muslimon i mirë, i plot, është ai që të tjerët janë të sigurt nga gjuha e tina, nuk ke të drejtë, nuk guxon, nëse pretendon, nëse synon, e duhet pretendosh, duhet synosh, mund ngrit të i madhe Zot, me qenë sa ma i kompletuar, me iman sa ma të plot, në asnjë rrethon nuk gëzon, që pe gojës tane me dal fjallëkqia, me i sha njerëzit, me i mallku njerëzit, me i lëndu njerëzit, me i përgoju njerëzit, me i shpif njerëzve, me i tratu njerëzit, me i mashtru njerëzit, me i injoru njerëzit, ma. Ruje këtë goj. Ruaje gjuhën tane. Le t'jen të sigurt të tjerët nga gjuha jote. La ilaha illallah. Çfarë madhështi është kjo? Çfarë madhështi është kjo? Po thuaj ndryshe, për çka prishen njerëzit më së shumti në dynjat? Shka kësaj gjuhe, jam tha, ja kish thonë, jam kish qu fjallë, jam kish pas përmen, ja kisha pas za udhen, ja ka gjama kish qu një selam të ranaj, krejt rrëth gojës. Krejt rrëth gojës. Andaj, po e rujtëm këte, dhe po qenë të sigur të tjerët prej kësajna, ne i kemë punë të mirë, jo vetëm me Zotin lartë në qiell, por edhe me njerëzit poshtë në tokë. Dhe pasan dora të njëjtën gjallë, qysh mundesh me dorën tane me i bo keq dikujna. Qysh mundesh me dorën tane me i ra tjetrit, me lëndu tjetrit. Qysh mundesh me dorën tane me nënshkru, me dëshmu, me bo një të keqje, një dëm që dëmton vllaun tanë. Qysh mundesh? Qysh mundesh? A je musliman? Po. E tani qysh me dorën tane ju bën keq njerëzve? Qysh mundesh? E beson ditën e gjykimit. Ti përderisa e musliman, do ta besosh Zotin hak lart në qiell, dhe ditën e gjykimit se ki me dal nesër para tij dhe me dhanë gjevap. Me dhanë gjevap për veprimet tua. Këtë rast të ka bë dora jote, i ke bë dëm të tjerëve. Në ka cek muslimant, ani pse, ne nuk kem të drejtë ju bëjmë keq as jo muslimanëve. Do të jemi të mirë për të gjithë njerëzit, për musliman edhe për jo musliman. Tani, të bëhemi të sinqert, dhe ta bëjmë një krahazim. A më i mirë është një njeri i cili përpas që ka besimin e shëndosh e që është çështje brendshme. I ka dhe veprat e mira, ndërto fejgojës tina dhe dorës tina në të sigur të tjertë, a më i mirë, më i dobishëm është kë apo një njeri tjetër i cili përpas që në zemrën e tij se ka besimin në Zot, e që është brendshme në zemrën e tij sigurisht, po edhe
pe gjuhës, pe dorës ti, pe gjymtyrëve të ti, nuk janë të sigurt të tjerët. Cili është më i mirë? A shef që ka do të thot me të qenë musliman i mirë? A shef që do të thot me të qenë musliman i vërtet? A shef kusën në islami me ngrit robin, pjestarin e ti, muslimanën dhe muslimanën. Pastaj, po nëse i lëndon njerëzit me gojë dhe me dorë, i dëmton, i lëndon, i fyn, e tjerë, a do thot kjo qaj nuk ka islam? Jo, nuk themi ne ashtu. Por themi se islami ti është i mangët. Islami ti është i mangët. Për atë arsye ne nuk ngutemi si musliman me i nxjerr njerëzit prej feje, pse bojnë një veprim të keq me gojë apo me dorë. Nuk ngutemi me i nxjerr njerëzit prej feje. Themi është gjënaqar. Themi se është ignorant, është naiv. Themi se aq ka kuptuar islamin. Kë ka kuptuar islamin vetëm namaz, Kur'an, agjerim, pra ibadetet. S'ka kuptuar ma shumë. Ose islami nuk ka depërtuar nuri qiellor edhe atë shumë zemrën e tina, sa me reflektue edhe në gjymtyrët e tina, në mendjen e tina, në veprimet e tij, në sjelljet e tij. Përndryshe, ky do të kishte qenë të bishëm për të gjithë. Minimumi, të tjerët me qenë të sigurt prej dorës e tij dhe gjuhës së tij, respektivisht prej gjymtyrëve të tina. Allahu na bëft që të pajisemi me këto cilësi ya Rabbil Alamin. Pjesa e tjetër e hadithit, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Muhajir i vërtet është ai i cili largohet, shmanget, braktis ato që ka ndaluar Allahu Azza wa Jall. Muhajir është fjala bo hijret, më shpërngul, mi braktis, me ik. Muhajir është ai që shpërngul bën hijret. Për shembull, ne një pjesë e madhe e shqiptarëve kosovar kemi bërë hijret prej Toplicës atje dhe kemi ardhur këtu brenda thellë në Kosovë në vitin 1877-78-79 atë kohë janë shpërngulur shqiptarët prej Nishit, krajinës Nishit, drejt Kosovës. Ose muhajir hijret bëni pejgamberi pe Mekës, bënë sahabë pe Mekës në Medinë. Por këtu nuk është ky qëllim me bëj hijret pe një vend në një vend, por është për qëllim me bëj hijret nga haramet, nga mëkatet. Pra në mënyrë figurative, me i braktis gjënat, sikurse kur e braktis një vend, dikon pe një vend që ka një vend, mo, s'mirësh me atë vend, o kryja e punë, mo. Pra ke braktis haramin. E ke braktis alkoholin, e ke braktis kafet e natës, apo kazinët e natës, apo bëgjozen, apo ato far aparatat e kumorët, e qanë ato far fajdet e ato far kumorët, ato far qalujnë të ndryshme natën, e ke braktis një veprim të keq që e ke bërë. Kjo është hijret e vërtet, kjo është muhajir e vërtet. Pra, këtë e dënë Zoti. Allahu dënë që robi i tina t'i braktis gjunahet. Veprat e liga që i ka bërë, t'i braktis ato, dhe mos t'a kthen kryt më pas me shikuar ato, as me i met marak pse i ka bo ato, as me mendu më këthy prap në to, por thot ato kanë përfunduar, i kanë braktis ato, kanë marrë fund ato, deri në kiamet me nuk e preseris, Allahu na e falt të kaluarët, apo na e falt të kaluarën, Allahu na përmirësoft të tashmen, dhe na zbukuroft të ardhmen, ja Rabbil Alamin. Pjesë e këtij hadithi, respektivisht të këtij kapitu, të këtij kreu, që Islami nxitë inkurajon që njerëzit të jenë të pastë të sigurt nga gjuha dhe dora, jo të jenë të sigurt të tjerët, është edhe hadithi radhës që plotson këtë që o cek tani
ku Imam Bukhariu thot bab eju l'islami afdal, cili islam është më i vlefshëm e i miri, apo cila vepër islamit është më e vlefshmja. Dhe tregon nga Ebu Musa Ash'ariu radiallahu anhu qalu ja Rasulullah eju l'islami afdal. Ebu Musa Ash'ariu thot than dikush e pyeti pejgamberin, ja Rasulullah, cila pjesë islamit është më e vlefshmja? Pejgamberi tha qal men selima al-muslimune min lisanihi wa yadihi. Pjesa më e vlefshme e islamit është që muslimanët të jenë të sigurt prej dorës, për gjuhës dhe dorës e tina. Për gjuhës dhe dorës e tina. Pra, më lartë, e ceki këtë në hadith e lartë përmendur, por e ceki edhe cilë është muhajir i vërtet. Këto, vetëm këtë pjesë, islami vepra me e vlefshme në islam, është që të tjeret të jenë të sigurt nga dora dhe gjuha i jote. E që me këtë, Imam Bukhariu ka për qëllim të tregoj se amelet, veprat, jenë pjesë e imanit, dhe se muslimani me veprat mira ngritet, forcohet imani, kompletohet, dhe me veprat këqija dobësohet imani tina, Allahu na ruajt. Po ashtu, kanë thonë ulemat të kë hadith, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pyetur forma të ndryshme. Herë është pyetur ja Rasulullah, cila është islami më i mirë, herë cila është islami më i vlefshëm, herë cila është vepra më e vlefshme. Është pyetur në forma të ndryshme nga njerëz të ndryshëm, ai i bekuar është përgjigjur sipas pyetjeve apo dhe sipas personave të cilët kanë pyetur. Kështu që kanë ardhur hadithe të ngjashme pjesërisht apo të ndryshme pjesërisht, sikurse këto dy hadithe të cilat të cekën më herët. Kur jemi tek transmetuesi i hadithit Ebu Musa Ash'ariu, të themi ja 2-3 fjalë në biografi të shkurt për këtë Ebu Musa Ash'ariun radiallahu anhu, këtë sahabi të bekuar, këtë dietar prej dietarëve të mëdhenj të sahabëve, i cili lozën e ka, origjinë e ka nga Jemeni. El Ash'ari dhe me thane që ka flak. O është quajtur i tillë sepse siç është thënë, ka lindur me shumë flak. Do fëmijë rrallë kanë lindur me flak, po do lind me flak shumë, ata tepër të rrallë. Kë ka lindur me shumë flak dhe është quajtur se i tillë El Ash'ari. E pastaj është shpërngulur kë në Mekë dhe ka pranuar Islamin, Allahu e pas qenë i kënaqur me te. Pra, po musliman, sa ishte pejgamberi me kjo bo musliman. Ebu Musa Ash'ariu, një për dietarëve të mëdhej të islamit. Ky ishte shpërngulur në Kufë dhe në Basra, pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe atje kanë pa hajrin me mire e mira, talebe, nga tabenet, e kanë mësuar dini për tina, Koranin, fikun, hadithin e të tjera. Pra, konsiderohet për sahabët të mëdhej që ka kontribuar shumë, radiallahu anhu. Përpos tjerash, ajo që e veçan këtë burr të madh është edhe zëri i bukur që ka dhënë i madh Zot. Zëri i bukur i tina, gjatë leximit të Koranit. Aq bukur ka lexuar Koran që sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas dëshirë ta ndëgjoj duke lexuar Koran. Madje ka thënë për te laqad utite mizmaren min mezamiri ali Davud. Allahu ta ka dhënë ty, Ebu Musa Ash'ariut, Allahu ta ka dhënë ty një mizmar, një rim fonetike nga rimat fonetike të Davud a.s. E dihet mirëfilli se Davud a.s. e ka pas zërin më të bukur në tokë të Zotit në historitë e njerëzimit. Davud a.s. e ka pas zërin më të bukur në historitë e njerëzimit. Davud a.s. kur e ka lexuar Zaburin me Zaburi ka zbrit ati si libër i shajt, shpes në qiellit, në qiell larg ka kanë kaluar, nuk kanë mujt me kalu, me vazhdu rrugën, kur e kanë dëgju këtë za, janë nalë lartë një qiell dhe kanë dëgjuar Davudin duke lexuar Zaburin. Edhe kodrat
janë bashkangjitur Davudit në tasbih, në dhikr, në adhurim të Allahut Azza wa Jall. E Allahu në të këtu në Kur'an kur flet për Davud alayhis salam. Pra shtim tjetër ajo, përsa për ta përkujtuar se Davudi ka pas zërin jashtëzakonisht bukur, e Ebu Musa Ash'ariu i ka ngjasu, më pak i ka ngjasu, por megjithatë ka qenë i dalluar ky burr i madh me zërin e bukur të tij të cilën e ka pasur. Thuhet se ka vdekur në Mekë, thuhet se ka vdekur në kufet e Irakut në vitin 41, në moshën 63 vjeçare. Allahu qoftë i kënaqur me të dhe me të gjithë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kaq për sot, deri takim në radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.